Institut kryesor në shtypin e ditës, Gazeta Panorama, vrasja e 9 vjeçarit, atentat dy vëllezërve për hakmarrje. Ekzekutohet 31 vjeçari Shkreta i vëllai në spital. Dyshime për hakmarrje nga babai 9 vjeçarit të vrarë në Qershor. Ngjela si më arrestuan vëllain se do të rrëmbente vajzën e enverit për të moliruar nga burgu. Rëfimi në librin Përkulja dhe rënja e tiranisë, Samaneti ish ministrit i mbir të vrasë hetuesin. Islami kushtet e PS-s për statusin bumerang për Edin Ramën. Patentat 26.000 janë me gabime, si do të korrigjohen. Urdhri mjekut kura e sodës Simon Çini ka shkelur ligjin. Burgaj pikat e basteve të mbyllen orën 23. Komenti nga Artan Hoxha kur dhem dhëmbi. Asimetrit e modelit pami nga balkoni nga Kosta Barjaba nga Edilesi në Vlorë për të prishur dasmën. Historia si vetë njohje nga Gjergj Sinan. Gazeta Shekulli, hakmarja pri dy vëllezërve aty ku u vranë 9 vjeçari. Vazhdon seriali hakmarjes në fush Mamuras mes familjeve Shkreta dhe Llani. Vritet Gentiani, plagoset Ledi Shkreta, nëna bëri apel për mbrojtje nga shteti. Qeveria s'ka më lek, po harxhon rezervat. Buxheti në krizë, tatimet nuk mbledhin të vëshën dhe akcizën. Qeveria shpenzon fondet rezerv për keshin, për të përndjekurit fondi ka mbaruar që në fund të shtatorit. Ish ushtarakët publikohet lista me emrat e rinj që u është lidhur pensioni. Një tjetër shkrim në brendësi, legionarët ja kush ka shkëlqyer dhe dështuar këtë sezon, rotacioni pushtetit dhe shanset për të rinjt. Media greke, alianca kuqezi, fashiste si agimi art në Greqi. Zgjedhjet PS në Amerikë për fushatën e Obamos me ftesë të Clintonit. Gazeta Shqiptare, hakmarja për fëmijën, plumba dy vëllezërve. Mamuras, policia, i dyshuar Jetmir Llani, babai 9 vjeçari të vrarë. Shoku i Gaxhajit përdhunon dhe mban peng 25 vjeçaren arrestohet në Vlorë dritan manaj. Vjehra nusja më rahu me çekiç për një krehër më mbroni. Ambasadori kroat për në Bashkimin Evropian ju duhet bashkëpunim. Vdekja e Bejkos, SBA, lutjet tona janë me ju. Replika Uran Butka, Safet ishte antifashist para vitit 1939. Aksidentet, nëse nuk jeni në rregull, merrni gjysmë me sigurimi. Kryenazisti në Shqipëri e dashurojnë Führerin, zbardhe ditari sekret i komandantit suprem të Hitlerit. Opinioni ditës nga Dritan Hila, ese mbi Hillarin dhe trashëgiminë. Nga Shaban Murati, via e kuqe vulgare para portës së Shkupit. Kryartikulli në Shqip, vrasje e paralajmëruar në Mamuras, atentat dy vëllezërve Shkreta, njëri vdes, nëna e viktimave pati deklaruar publikisht se policia nuk po e mbronte dhe se i druhej hakmarrjes. Zinxhiri hakmarrjes merr 3 jetë në 5 muaj dhe shteti nuk ekziston. E pranojmë lirakun, po na e kërkoi familja, instituti ishte për ndjekurve, ca bashkim besim parroga, ca padrita. Spahiu nuk jam ksenofob si agimi art. Kuksi rreh Tiranën për të dytën herë. Nuk dim ç'të bëjmë me vdekjen e lirakut, koment nga Aleksandër Çipa. Nga Mustafa Nano, shkrimi me titull ne nuk meritojmë vetë krijimi, meritojmë Berishën. E ftoi për Bajram, e mban peng dhe e përdhunon për 9 ditë, vajza e godet me hekur peng Marsin dhe arratiset ngjarja në Vlorë. Gazeta Mapo, tre të vdekur nga qershori, hakmarja për 9 vjeçarin ekzekutohet vëllai autorit. 57 miliard dollarë gjithsi kërkon pasurinë e Mubarakut në Tiranë. Zgjedhjet mes 23 dhe 30 qershorit, nishani nis negociatat me partitë. Blendi Fevziu jap se dua që 100 vjet të hap debat. Prokuroria hetim për akuzën e vjedhjes 170 milion euro nga Çel. Seku Iliria e shtypit hallk tepër e rëndësishme drejt BE-s. Komenti nga Rudina Xhunga, një dritare amerikane. Standard, shtypi grek Reshnik Spahiu ekstremist si kreu i agimit të artë. E përjapshme prototema, Spahiu demagog dhe radikal, synimi i tij vetëm pushteti. Debati Braçe Majkos, deri dje nderoi e zogun, sot na flet për Vlorën. Berisha mbështetja investitorëve rruga për të mbrojtur nga kriza. Rruga San Sufa, Basha inspekton punimet, segmenti i harruar prej 23 vjetësh. Vrasja e 9 vjeçarit vazhdon hakmarrja, një i vrarë dhe një i plagosur në Mamuras. Prezidenta e BE-s nxitoni me reformat brenda javës diskutohet progresi. Metropol, pavarësia, mbështetës të PS-s nga të gjitha rrethet në Vlorë. Të përndjekurit politika larg trupit të Bejkos, mbërri në Shqipëri të martën ceremonia, ambasadorët ngushullojnë familjen, politika gar me replika për fajtorin. Pasuria e Mubarak, Egjipti kërkon llogarit bankare në Shqipëri. Titistët ngren kapet e përqendrimit, nisin torturat ndaj shqiptarëve Shqipëria në vitin 1944. Ish ushtarakët emrat e miratuar nga ISSH për përfitimin e pensionit suplementar. Kirurgjia mbytet nga myku dhe lagështira. Gazeta Koha Jon nis për urimin hidrocentraleve Berisha jetik për energjinë. Kryeministri përuron mbylljen e punimeve të hidrocentralit Lapaj në Kukës, investim 15 milion euro. Ka nisur prodhimi, mbulim për 22.000 familje.
Përfundoi studimi për bulevardin e ri të Tiranës gati nisja e zbatimit. Vrasja e fëmijës djalit të shkretajve i merret jeta në prit. Vlorë rëmben me armë një vajzë e drogon dhe përdhunon. Vera e zbehet në kreditim, vjeshta solli rritje. Qytetarët kursejnë më shumë dhe blejnë më pak. 55, kur të heqë dorë nga thirrri, me çfarë do të kushtëzoj Rama? Berisha, nxitja e investimeve shmangu krizën ekonomike në Shqipëri, kryeministri inauguron hecin e bushtricës në Kukës me një investim e vlerë 15 milionë euro që furnizon me energji elektrike 22.000 familje. Letish deputeti socialist Islami, heqja e antenave në asamblen e Partisë Socialiste ishte një veprim paranojak. Edi Rama nuk mund të bëj kurban integrimin për thirrrin. Presidenti Nishani nisot konsultimet me partitë parlamentare për datën e zgjedhjeve. Integrimi Edmond Panariti statusit mos humbet kohë për përmbushjen e tre kushteve. Edmond Haxhinasto gasjell si tap optimist do të jetë projekti fitues. Rritet ndjeshëm importet dhe eksportet e produkteve shqiptare. Ministri Arsimit gati drafti i ri që përcakton shkallët e kualifikimit dhe vjetërsi në punë të mësuesve. Vjoj më tej me gazetat sportive, sporti shqiptar, Kuksi i bën gjëmën Tiranës, Vllaznia mbytet në Durrës. Napoli ngec me Torinon, Roma poker Palermos, Liverpoolit nuk i mjafton Suarez nga Newcastle, Mourinho feston 100 fitoret me Realin e Madridit, Zhvajni, Bayern e dha me njëherë përgjigje. Formula 1, Kimi Raikkonen, Sheik në Abu Dhabi, Alonso i dyti, Vettel i treti. Sport Express, tur pe faqe e zez, premira e Tafajit shokuese humbet në Qemal Stafa 1-2. Brenda 10 ditve, Tirana merr 6 gola, zoti ruajt këtë ekip në çfarë duar shkaron. Kuksi padron i Veriut. Rubio nuk e kam thënë kur që me këtë ekip do dalë kampion. Seria A, post Juventus Inter, kapiten Zanetti, Inter je për titull. Sinjal drejt Milanit, bomba nga Anglia, Manchester City ofron Balotelin për El Sharawi. Panorama Sport, Kuksi bëhet mak, Tirana zhytet në krizë. Një tjetër fitore historike e Veriorëve këtë herë në kampionat, tension dhe karton, Tafaj jemi keq skuadra po humb besimin. Vllaznia bie në Durrës, Sukaj nuk kanë sulm. Itali, Morati, Juvja favorizohet, Interi im është për titull. Milan City do El Sharawin dhe ofron Balotelin. Ronaldo një ditë mund të luaj për Kramesit. Formula 1, Raikkonen dhe Lipari, Vettel jep spektakl. Metropol Sport, Kuksi dhunon sërish Tiranën. Teuta Vllaznia vendos një gol i Mancakut. Zanetti tani mund të pretendojnë për titull, Ronaldo, Messi, lojtari madh, por nuk kemi miq. Vettel vs Alonso, vetëm 10.